në Shqipëri. Ami, çfarë pret nga viti i ri? Nga viti i ri 2010 pres vetëm dy fjalë, Goni. Shpresë dhe dashuri. Për gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen. Edhe unë, dy fjalë. I dashur viti i ri. Mirë se erdhe në Shqipëri. Ne jemi një popull, nuk presim dhurata. Dhurata më e madhe nga ty është urimi ynë popullor. Paç këmbën e mbarë në Shqipëri. Ike treqeni! Ike treqeni! Put... Gona, në faqë të televizi s'kejnë në komplet. Po më kush më shtiu njeri pa dukshë. Friu njerë, gono, ishte njerë. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it. And do it, and do it.